nisi në tetorin e vitit të shkuar kur studiuesit Aulan Muka akuzoi se vendos ministrin e arsimit Ervin Demo për vjedhje të punës intelektuale dhe plagjatur. Përballë një fakti të tillë, zëvendës ministri Demo dha dorëheqjen. Por duket se kjo që shkëndija që ndezi një zjarr kopimesh që do të nxirrni në pa të tjerë politikan, të cilët kishin shkuar edhe më tej, duke vjedhur materiale në tezat e tyre të doktoraturës. Ministrja e Shëndetësisë Manastir Liu është një tjetër emër që u akuzuar për plagjaturë në doktoraturën e saj. Sipas denoncimit nga Lëvizja për Universitetin, kapitujt hyrës të saj ishin kopjuar thuajse në çdo gërm nga puna shkencore e diplomatit për master shkencor nga Republika e Afrikës së Jugut, Fani Mnisci. Deputeti Amimi Kodheli, me udhëheqës shkencor profesor doktor Dori Kule, në tezën e saj konstatohet të ketë kopjuar disa paragraf pa cituar autorin original. Me të njëjtin udhëheqës shkencor ka qenë edhe kryetaria e LSI Monika Kryemadhi, e cila gjithashtu akuzuar për plagjatur nga Taulant Muka në temën e saj të doktoraturës e mbrojtur në vitin 2015. Së fundi, plagjatura është vërejtur edhe në punimin shkencor të kreut të grupit socialist Taulant Balla, ndërkohë që mos korrespondimi të dhënave është vërejtur edhe në listën e notave të tij të gjimnazit, publikuar nga e motra pak ditë më parë. I pyetur nga emisioni Opinion, deputeti Balla e ka mohuar që punimi i tij të jetë plagjatur. Ishin vetëm një pjesë personash që kanë rënë po quaj në lupën e shtypit, pra më shumë se në lupën e shtypit e specialit.